Shirat e 24 orëve të fundit kanë rënduar situatën për sa i përket përmbytjeve në Durrës. Më të ekspozuara përballë rrezikut të rreshjeve janë kryesisht zonat informale. Këto të fundit pjesën ndërmuese të dimrit pranë verës dhe vjeshtës e kalojnë mes baltës dhe pellgjeve. Përballë këtij realiteti, komuniteti ndihet jo vetëm i zgjënjur, por për fat të keq edhe i harruar. I fillojmë me borxhadet, vend tubat që nuk janë të përshtatshme që të dalë ujti që të qirkulloj. Ku do shkojë ujti do mbitet populli. Nuk merret më as për asnjë gjë. Materialet i sjellin i marrin lekët për vete, investojnë për vete. As për mbytur nga rreshtet e fundit kanë ata. Po, të shkosh të shofish shtëpiet dot me ujikim. Nuk mund të kalojmë dot me paçizmi. Sa herë këtu bie shi, këtu përmbytet gjithçka, s'ka ashtu s'ka kanale për të kulluar ujt. Kaq. Qarkulloni me çizme kur bie shi? Po, qarkulloj me çizme tash vim balta vetë te komët. Sa bie shi kështu nga kur shef. Kjo është dokument. Ka nis një rrugë këtu, kjo skandaloze. Tubin e ujrave të pishëm, e kanë të ujrave të zezë, e kanë vë si për ujtë pishëm, gjithkun, shëqerojt. Ujësilë si ka qenë bërë par vjetë një ujësilë siri, një në tube kanë zjerë jashtë përdorimit, janë miliona lek të shqiptarve shte që vidhën e bredhin ato me lek, masa ne pagunë me vranjën e tjetër. Ka 10 vjetë që pagunë taksa, pagunë gjelë brim, e që di më thonë e këmë shkinë, ndryshim, pastrim, këtu asë njëna nuk egzista. Me shkume mori një certifikat, po s'pagove taksat nuk ta jep njëri. Mësohet se nën pushtetin e ujit janë vënë sipërfaqet e konsiderueshme në Shkozet, plazh i Shkënet. Kjo situatë rënduar duhet të shërbejë si një këmban alarmi për rrjetin e amortizuar kullues të Durrësit, i cili kërkon investime të mënjehershme për të shndërruar në një rrjet efikas. Shpeshherë mjaftojnë vetëm pak orë shi rrëmbyer për të rikthyer në Durrës situatën e përmbytjeve.